Albania's coastline is rapidly changing due to erosion, rising sea levels, and growing development. From the sunken islands of Frank Josef to Durrës's crumbling shores, Omer Saraci explores how natural and human forces are reshaping the coast and what it means for the country's future. Rising sea levels are reshaping the Albanian seashore, from the pine forests of Velipoja in the north to the bustling tourist hub of Durrës in the south. The climate crisis and unregulated development are quietly redrawing the country's natural borders. One of the most symbolic victims of this transformation was the island of Franz Josef, a name still vivid in the memory of local fishermen and once listed in tourist guides, now submerged beneath the waters of the Buna River and erased from the landscape. Këtu ka qenë ishulli Franz Josefit, 100% nga ndryshuar e gjitha. Ja, diku më anaj atje, para 2-3 vjeç krijoi një ishull tjetër, por edhe atë zhduku para një viti, si më thonë, e mban 2 vjet edhe e hek pastaj prap. It is projected that by 2030 over 1,080 square kilometers of coastal habitat could be at risk of flooding. Without stronger regulation and targeted environmental interventions, Albania risks losing vital parts of its natural heritage. Behind me, the waters of the Buna River now hide what once was the island of Franz Josef, a lush bird-filled paradise named by Austro-Hungarian cartographers in the 19th century. Since 2014, this 19.5-hectare island has completely disappeared, swallowed by the rising sea levels and intensified erosion. Experts say human interference like dam construction sealed its fate. Erozioni në përgjithësi, I cili në segmentet e caktuara godet vijën për ketare, krijon një erozion jashtëzakonisht shumë të madh dhe pikërisht pika delikate për sektorin e përketit të Velipojës ku ndodhemi ne aktualisht ka qenë pikërisht delta e Bunës. Në 2015 kanë qenë momentet e fundit të ekzistencës së këtij ishulli dhe pastaj ka ndryshuar I gjithë konfiguracioni I deltës së Bunës në përgjithësi. Mungesa e sedimenteve, ndërhyrja shpesh pa kriter në rrjetin hidrografik, në rrjetet e lumeve, marrja e këtyre sedimenteve nuk bën gjë tjetër vetëm se prish ekuilibrat e caktuar natyror dhe pastaj hasemi pikërisht me këto fenomene negative në territor. In Velipoja, the sea now advances over 5 meters inland every year, transforming coastal forests into marine graveyards. Waves are gnawing at century-old pines, toppling them one storm at a time. Njeriu apo natyra, cili është armiku? Është një kombinim. Kemi ndryshime të mëdha klimatike, qoftë në valzimin detar, në elementet e temperaturave, por dashje pa dashje edhe njeriu po bëhet një prej faktorëve negativ që po ndërhyjnë në natyrë. Dhe dashje pa dashje natyra e kthen atë restën e saj, domethënë pikërisht në territor. In recent decades, Albania has seen a rapid expansion of small hydropower plants along its upper river streams. While these projects have brought notable economic benefits, they are now causing long-term consequences for river flows and environment, sealing the fate of once thriving downstream ecosystems. Dams are now blocking the natural flow of sediment needed to sustain river deltas, shrinking wetlands and loss of diversity. As a result, deltas are degrading and the coastline is becoming increasingly vulnerable to sea level rise and extreme weather events. The situation is even more alarming further south, in the coastal city of Durrës, which is quite literally running out of ground. Here in Durrës, the coastline is vanishing, nearly 70 meters lost in just 16 years. The rapid and uncontrolled urbanization with hotels and restaurants built right up to the shore is accelerating erosion and weakening natural defenses. As sea levels rise, the battle between concrete and nature is threatening not just the environment, but also the future of Albania's tourism economy. Global sea levels rose by 10 centimeters between 1993 and 2023. In Albania, the effects have been especially severe. During the same period, tourist numbers soared from 5.9 million in 2018 to over 10 million in 2023. Construction along the coastline has surged, often without proper planning or environmental oversight. Sot jemi në një paralelizëm
jemi në një kamion që po ecë me 200 km/h dhe në momentin që do frenoj për inerci do vazhdoj ky fenomen. Pra është e njëjta gjë. Me erozionin që ne shohim sot, nëse sot fillojmë të marrim masa, do shohim që impakti i këtyre masave inxhinierike do të jetë pas një dekade, pasi nuk mund të shohim masa të menjëhershme ose impakt të menjëhershëm, pikërisht për fakti që ka fshim, një erozion kaq të avancuar, saqë do duhet në fillim ndalimi dhe më pas rekuperimi i gjithë territorit. Scrame explains that over the past 25-30 years, around 130 meters of coastline have been lost in the delta of River Ishëm near Durrës, much of it due to the gravel removed from riverbeds, disrupting the natural balance. Nga ana tjetër, kemi gjithmonë më tepër një zhvillim të pjesës Bregdetit, dhe kjo ndërhyn automatikisht te pjesa e ekuilibrit të natyrës, pra ne kemi Bregdeti, i cili është ndërtuar nga Bregdeti, Duna dhe Pisha. Në momentin që ne presim Pishat dhe ndërtojmë struktura inxhinierike, kjo bën që rëra që akumulohet nëpër Duna të mos shtrihet dhe të mos fitojë më terren ndaj detit, por të ketë gjithmonë më pak rërë mbi Duna, gjithmonë më pak Duna dhe automatikisht gjithmonë më pak Bregdet, pasi deti po hyn dhe po penetron brenda në tokën. Sand dunes and coastal forests are nature's shield against erosion. Once they are replaced by concrete, the coast becomes extremely vulnerable. What we are witnessing is the collapse of an entire natural defense system. From Velipoja in the north to Durrës in the south, Albania's coastline is under siege, not only from the sea but also from within. Unless urgent action is taken, regulate construction and restore nature's barriers, Albania's coast and the livelihoods built upon it may soon exist only in memory. Omer Saraci, Across the Balkans, Durrës.